Kisha vesh dhe i kostum gri e maj men, një super kostum ai sa i bukur ka qenë qia rob. Edhe këtë vishëm gjithë ai çuna valla. Ne ne shkoj atje, i them vjen merr ai gazheli me X6, me rob shpia lajkat e X6, me tre tresha. Sa e pat ble X6 atëherë, sa pat ishte si me thënë E vitit të funit ajo, për X6. S'kishte X6 më të funit. Me gazhelin, në makinë, kisha marrë dhe i porosi për Noizin, unë pas ta fat për Noizin. Me rob shpije. Edhe te shpia Noizit, ishte ora nja 12. Shkojmë aty, gjejmë dhe Erikun aty. Eriku kish shik para, Erik Fullani, ishte aty, ishin dhe nja ca goca, nja 3-4 goca. E ne ishte edhe vetëm Noizi. Noizi, Eriku edhe nja 3-4 goca. E ne hy aty unë Noizin tu e pa, ku dhe po unë prapë, po se unë rria isha pjesome, nuk isha vari kars, në qipsha Noizin, e, tu eksitoja të bëja si kar. Unë vërtet e kisha qef atë që më pëlqente ta takoja, po. Prapë, masha atë qëndrimin tim. E takoj Noizin, më ça bone, mirë, kënene, edhe i thot ky, ky, ky shoku im, ky, ky gazheli, i thot Noizit. O Noizi thot ky Për ty thot ka qef e këne anet në kongët e të pëlqen. Prandaj solla i thot se më flet shumë për ty. S'di ça i tha fiks, po diçka të tillë i tha. O këne anet Noizi më përqafoi kështu ça bone. I thash unë të kam pa i thash që los sha Noizi. I thash të kam pa që los sha. Se unë jam super lojtar e bishë. Nuk ka lojë që nuk los unë. Ja qifsha motrën pill. O zot, si më ke kriju kështu më dha. Me di tjetri me los çdo lloj loje, qifsha rob të burr. Edhe i them këtit, por të kam pa i thash që los sha, i thash. Kam qef të los me ty, i thash, i loj sha. Se unë maestro. Më thot mua i por. E ne po fillimisht thot më bëj i cigare, bar, ma drill, thot. Por i them unë direkt. E nxjerr barin, nxjerr cigaren unë për me ja dredh. Edhe më vjen më thot mu, më rëp shpi, e dredh cigaren, më tha, më që jo, tha. Që është kjo cigare që më ke dredh? I thash, pse, tha? Jo, tha, kjo është, tha, është Është me është me gjethe, tha, me gjona, tha, këne, ne, ça thu ti, vëlla, thash, ça gjethe, unë e kisha pastru qia rë parë, se më tha, i pastroje mirë, edhe unë e pastrova. Unë e pija për vete, i shkërdheja rëp me gjithë gjethe mren. E ne më tha mu, jo këshu, këshu. Më tha shumë qia rëp, okej, e hodha atë cigare. Më tha mu hidhe, i thash jo, jo, se e pi vetë, me rëp shpije. Më tha mu hidhe, hidhe dhe e hodha, unë pastaj, që mos ja prishja qefin. Me rëp shpije si u rrej. E ne, nëse më i dredhi cigare tjetër, zari ti e kozak. Po ça lidhje ka zari, po bisha tani, unë isha, tani unë isha te shpia vetëm, por më tha më dredhi cigare, pse zari është ta? Zari, qita rap, zari. është respekt të bishe, se s'është zar. Zar. Se zar është me iki shokut, me i boj neri shokut, ose me boj punë për shokun, për një që e ke më të madhe, që është dikushi, si nuk quhesh zar. Nuk quhesh zar. Unë për shokët e mi qi motrën pjedhër, cigare shkoj blej shokut tim të ngushtër. Një që e kam dashamir e kam mik. Ça zar, po ja qi robt, jo i famshëm të jem unë, jo me lek të jem. Po qofsha biliarder. Cigare shkoj marr shokun tim të ngushtë. Një që e du fort. A more vesh, nuk është, unë për shokun kam bërë burg thotë ai burrui. Shikoj ke doktorin. Arionin, Megaluksin, biliarderin. Shikoj ke, për shokun kam bërë burg thotë. Jo më mos me shku me ble cigare. Për shokun ja qi motrën pill hapem aty bëhem. Respekt valla. Respekt o Arion. E ne nëse mo i drodha të cigare normale ja ja dredh të mirë më. Ja jap Noizi. E ul tu tu ul sha. E këne ne tu los me të këne ne e raf. Jap shesha me rëp shpije. Ja marr me të neshën një herë. Noizi. E këne ne hy, a kupton se s'kish pa Noizi, Noizi kujtoi se s'dija me lozë në burr. Më pa kështu në i drogaxhi ka thënë kish ne ky me loz sha. E këne ne tu edhe ja mora Noizit, oficera, kala e me rëp shpije, ça si bën alla. Edhe tu net Noizi më shifte i ku menja, me rëp shpi i ku menja. E ne i jap shamat Noizit, për kokën e Fdenaros, keni Enxhi Gazhelin edhe Erik Fullanin dëshimtar, Në 2015-ën ky muhabet. Nuk kam qenë i famshëm për kokë çunit. Unë kam qenë për herë prototip, edhe kam pas për herë shoqni, edhe pse s'kam qenë i famshëm. Kam pas shoqni vetëm karderra me galluksa, kam pas bë jetë shmene më shok. Pa qenë i famshëm, vdek familja për kokë çunit. Krejt Shqipëria më njeh mu. Pysni ata që më njohin, kam pas bë jetë super të shmenme dhe mega luks, rria me çuna me lek, o vlla, nuk rria. Kam pas shoqnin me lek të madh, o vlla. Ishin biliarda ata. Unë rrisha me ta, normal që edhe mu më dilte në gjë aty, e kupton? Po të rrish me, me ata që kanë Deli edhe i ça bukë për ty, i qifsha robt. Po të rrish me një që s'ka, varikarin, ça do marrësh. Vazhdoj muhabetin. Edhe jap Noizit unë, sharë. Ai Eriku nuk ishte me tu nejt aty. Eriku ishte tu nejt me një 2-3 pilla, robt. Rri të gjithë natën veç tu bë muhabet me to. S'ka nejt me ne hiç. Ishte kështu njësh. Dhe ai Eriku, ua, i shkathët. Ti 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 ça ju bote aty në spektakël. Po s'kena nejt me të. Ai s'ka nejt fare me ne, ka nejt veç me ato tre pillat. Neve krejt çunat bashkë, ishim nja pesë veta. Edhe i them unë këtij Noizit, sha. Po mirë, ka kohë kjo se është i lidhur Eriku tani. Ka kohë kjo, ka 2015, ka 11 vjet. Nuk është e tanishme, s'ka një problem. Edhe i them unë Noizit, sha. Noizi, me rob shpi. Sha mati, i thash, mat. Ngeli, me rob shpi, jo prerë, da. nuk e do dhe vetën, sha mati, i thash. Sa i kujtoj se s'dita me las. 11 vjet thot njoni edhe qesh, po erdhi 2026 o bishe, 2015. Edhe 2026 sa bëjnë o bish? 11 pra. 11 i bie i qifsha motër. Po vjet 2026 o bishe për i muj, mos i qi motrën pjell. Nuk kena mo 2025, po po për i muj kalot 2026. Kështu që nuk quhesh më. Edhe jap Noizit unë, i them Noizit, sha, sha mater, mat i them, rob shpije, se unë jam arrogant nëpër lojra, unë po të rrafa në lojë, unë të marr para, unë vetëm flas, edhe në Texas, ku s'los me mu Texas, unë, unë po të mora lekët, unë jam shumë, shumë tallaure nga goja. Edhe i them atit unë, sha mater, mat, Noizit, më pa kështu Noizit, se priste Noizit arrivsh. Edhe ma bo ai gazheli me rob shpije, më kjo gjase me shenjë që, që çaj të bore. I thashë, jo, prit, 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 me rob, pjell none, unë. A kupton, direkt, skemën, sa e pash, tek lëvizja më boni ai në sy, që e kuptova atë. Thashë, jo, prit, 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 i i thashë se pas kam tjetër. Edhe ai, i them, prit i sekond. Lëviz te, i them, pastaj se nuk del aty, i thashë. Edhe lëviz ai gur tjetër. E laj, në rregull ishte ai, se ishte shamat, që do rri, që mos ta kthet ai. E nese, pra, pastaj e lash më rrafi. E lash me mrraf. Iku menja. Shamat. e në këshu ika pastaj, shkum pim dhe i cigare me Noizin, nejtëm dhe nga ora 4-5 o E në këshu, nuk e di a ma men këtë histori e Noizor, po të besoj se të kujtohet e burr. S'ja kam tregu një herë me rob shpije. Pastaj e kam taku dhe i herë me stresin. Te shpia atje, te ça ishte ajo, palas, ça quhet e. Po i kujtohem Noizit unë mos unë jam prototip o bisha, mu njerëzit e unë mu po le tani se unë tani jam i jam i famshëm o burr, tani varikarin o bisha mu një person. Po më pa i herë, Nuk më harro mo. Harroje. Nuk më harro mo se jam tip që s'jam për të harru. Nuk jam tip që harrohem. Jam prototip që e shef thu që ku e kam pa. Po Finemi, po Finemin e kam mrapa shpisë, por me Finemin njifna që ku kena le. Qa fin, Finemin e kam mrapa shpisë, bish. Hëre, ju që thatë ra audienca, ra fama, po po të rri unë të los, vetëm të lyp, normal edhe 1500 veta janë shumë, po të rri unë të bëj muhabet, e të më shohin njerëzit, jam blind. Nallias i e thot, jo bisha, nuk jam nallias, po në qoftë se më kërkon, mundesh me më gjetë, o vllai. Da, dakord. A ja dhe motorin atit, po ja dhashë vlla motorin atit. Noizi apo Don Xhoni, o bishe për mu Noizi është, Don Xhoni nuk ka lidhje me Noizin, o bishe. Don Xhonit nuk është se më pëlqejnë këngët e tij, robt e motra, asi këngë atit nuk më pëlqen, nuk kam gjë me të, po s'më pëlqen valla. Mu më pëlqen shumë Finemi, valla, Finemi është shumë i fortë. Finemi është shumë i fortë. Po këto orat ju pëlqejnë, si u duken? Ha? Si u duken këto? Kot për kuriozitet. Ama Noizo. Ama vaj, a e shef zemra. A e vaj, do, o Noiz, do bëj videoklip tani, jam, jam të bë, do marr gjitha këto orat, po ka dhe një i zeta i që ka këto, për kokë çunit. Këto orat do t'i varë gjitha në fytyrë, në vesh, në çdo vend. Sa ora janë, më kisha s'nanojt, më. Kjo vetëm kjo e bardha këtu, kjo e bardha këtu më për kokë djalit bën 980.000 euro, vetëm shkjo. Në, e dishin të kisha unë, vari karin. Kisha këtë këtë verdhën e... Bo 500.000, kush është Dakar? Kush është Dakar? Kush është Dakar? Sha Dakar? A jeni në terezirë? Ore, respekte për Dakën, po nuk kanë lidhje këto ora me Dakën. Më zgjoni muar. Isha lashit, ku janë t'i puth pak. Sha tipi jam në në motrë dhe orat, i ku kam pasi orë të shtrenjtë, se unë të në vërtetë nuk është se unë maj ora. A kupton, nuk është se jam tip që shpenzoj në ora, rë. Mikën truni me dhënë unë 50.000 euro në orë, po me rëp shtëpie nuk e blej kurrë. Kurrë, kurrë. Me, me pas biliarda, unë nuk blej orë. Blej unë orë 50.000 euro. Ça thu më vllai? Ore, dakord është pasuri, po se blej unë më zemra vllai. Unë pasuri du në i flori, rëp, në i lek cash, në i, në, në i gjë. Nuk blej bish. A shifni? Në vtek djali janë origjinale ato orët, për kokë çunit. Daka, po po, daka. Po qa moziku më burr, ku ka lidhje, ai që ka ato orat ka 50 copë si, si ato më burr, ça jeni tu thoni ju më burr, ju s'dini gjë, ju jeni në autobus është, ju shkuni ka... Moziku ka një, po ky ka 101 o bish. 20 pallate me i foto, tamam 20 pallate me i foto. O vllai, ky këtu që ka këto orat ka 50 copë, 60 copë. E njohin njerëzit kush është, kush i ka orat. S'po flasim për ora Falco. Flasim ora që të thyn kaptinën. Mas do shifni se ça, ça video do nxjerr unë tani këto ditë. Me 50 milion euro makina, me rëp shpije. Ça jeni tu thënë? E njef edhe Klevjo atë këtë që i ka orat. E njef edhe gangu, e ka shok edhe ai. E kemi vlla, jo shok. Nuk janë Dubai orat e burr, jo, nuk janë ora në Dubai, vlla. Ça më mos rashkarët, në rëvë shpje ka njerëz se. Ça nuk ka këtu te live im, valla. Ka një gango, më valla. Jam, jam kurioz me ditë në njonin, por ka një çun që në një gango të fortë, valla, në një me emër shumë të madh. Tu më pa mu kret në duner, ja angsha zemra ti u çunat gangsterrar. Ju rujt zoti familje, me rëp shpije që më ndiqni, që më shifni, më respektoni tu më pa kriminela, o shoku, e di ça do të thotë. I flisni trunit apo jo, re? me të pa kriminela, u, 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 no, ne se s'na kanë pa një herë, ne mendojmë se na shohin veç kalamaj, o shoku. Ne na duket sikur ka vetëm kalamaj që na shohin, për kokë familjes, mu më duket sikur më shohin veç kalamaj, o shoku. S'më duket ndonjëherë. Po ne që s'jena, po edhe ju që s'jeni me vlla ju rujt zoti dhe ju be zemra vlla, që aty të thash gjë. Gjejmë një gost i bëjmë një intervistë. Po e deshe Denisën hiqe kapelen. O, ti sa vjeç je, par zotin, sa vjeç je, më dha. Par zotin e dha, po mirë më sa do dhe unë kam qenë 12 vjeç, 13 vjeç. Po mi më kaq nuk e kthjellon pak trunin o burrë. Po si ke kaq nerva të merresh me Kozakun më dha? Ha? Si ka mundësi vlla? Si ka mundësi vlla? Po ik më shoku, o ti hiqe kapelen. Me çata ku ku ta heq kapelen? Ku ta heq? Sa vjeç je vlla, pash kishën e Lashit, sa vjeç je vlla që ke këtë tru vlla. Po ti as as kamarier s'ke me punu dot më shok. As kamarier më rrep shtëpi, ti s'di të bësh llogarit, çka kamarier kari. Ti s'di të flasësh, ti s'di të marrësh porosin, ti të thot makiato ujë pa gaz, ti shko dhe jeri, pyet prap, ma thuj dhe jeri. Prap kthehesh mrap, prap e harron, aq rrot karje. Do të marrin peng o kos, po më pidh somos, po morën peng o burra. Po morën, do të marrin peng o kos. Plasi kari se marrin peng. Çaj që ka me marr peng nënë e motër, më mirë më vrasë robt e motra, gjallë mos më lejë rob. Pasha kokën e djalit. Do marrin peng, i lumt kari, le të vinë të marrin. Po më vdekta e motrë gjallë mos më lejë o vllai. Me rob shpije, mos më lejë dagu, se O bishën gjoni këtu erë, kam pas probleme me shumë njerëz unë, se pale nuk i dini gjonat ju, edhe hala kam probleme edhe jam full me probleme deri këtu. Nuk ka hangër kari ndonjëherë mua shoku, se jam me drejtën e Zotit, o bishë edhe nuk më ha kari kur jam me drejtën e Zotit. A morët vesh? Unë nuk kam qef me hy këtu me bo gangon, me bo unë, unë jam i fortë, unë ja qirë, o çuna, unë du të bëj gallata, të qeshim, të fus në një në emision, të marr këtë nokin shtu ku e kam, të bëjmë një gallatë tu, të qeshim me çunat, të bëjmë një gjë të shtym kohën, të edhe ju që keni strese, me heq stresin, me heq gjonat, a kupton, nuk o puna bishë me hy këtu me, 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 me bo të fortin, unë ja qirë, rob, tit unë ja qirë, rob të ditë, rob ti rruk karin, Mera kujt në qafë sot ta tregoj unë se sa e qirë. A kush je as, s'të pjerdh njeri hiç. Kështu që unë shoh hallet e mia, kush më bie në qafë, rëp në pidhja qi si bëj mrapsht me qenë me brinjë, qiva motrën në pidh. Të, të dola në të të, të qiva motrën, s'ka më gllok tani, të dalin të të, të shkërdhej rëp. Kështu që, kështu është puna vllai, nuk e na hym dum gallata në gjë, në humor, në Në një gjë me qesh, bëjmë në një gjë, mos sha. Po mirë, jo, s'jam tu sha, jam tu thjesht tu ju shpjegu është. Bëjmë një intervistë tani. Tani nuk kam më. Na lini rehat. Morëm Nokia në dorë. Kap të tanë, o, o bëlic, me rëp shpia akullër. Akullër. Allah për zotin. A e ktheve motorin. O Dagu, ke një orë ti shoku duke komentu për këtë motorin, më dha. A është motori jot apo se më çave karin apo si është puna, abish? Jashtë ta di. Dola bishe, nga lagja këtu shkova deri në Allias, 20 minuta në këmbë dhe me life up. Ku do me dal more? Ku do me dal më? Po ke një gjë të pres nesër në Allias, kur dush, mrapa orës 12 e mrapa. Se më para s'jam se çojmë vonë. Me vrap, po po me vrap isha, isha live. Po deshe bishe kur dush ti, hajde. Kurse ti që po shkruan kanë me të lidh, kanë me marr karin. Hajde me adresë origjinale dhe të shaj nga robt. Hajde pra, ke bole, kanë me të lidh. Hajde me adresë origjinale dhe ta fusi të shame nga robt. Me që paska, me që do më lidhësh ti, më çin do lidhësh ti? Çin do lidhësh ti? Kush je ti që lidh ke robër? Tregoj unë ty. Tregoj unë ty se si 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 vëllish më brek. E di unë se sa të fort jeni ju, se bëj më ju kap unë një herë, me, me shkatru trunin tim dhe jetën time, ta tregoj unë ty, unë të bëj ty të vëllish më brek nga tmerri. Thush o zot më vrit, o zot aman ishalla vdes. Kari. S'ka me mu. Falje, hiç mëshirë. Jam njeri më i pamëshirshëm që mund të ketë ekzistuar një ndonjëherë. Unë jam. Njeriu më i pamëshirshëm që mund të ketë ekzistuar ndonjëherë jam unë. Po me ata që e meritojnë gjithmonë. Jo me njerëz kot, të jem i pamëshirshëm, jam shumë njeriu mirë, përkundrazi. Po me ca pidh motra jam xhind. Tani mos më çani karin, mo të më bo presione, kështu do të lidhin, do më hani karin. Do ma merrni karin dhe do më hani, asnjë gjë tjetër nuk mundem me më bo. Me llafe po, me llafe ju të shini nonën. E di, ju do t'i bëj kështu dhe, o ju më hani karin. Me llafe po, nuk kam shumë, e di që ça nuk do më bëni, o do më bëni këtë, o do ashtë. Po veprat, veprat, të dalin gllok o budall, më vdek motra, më kam majt gjona bela për miletër, jo për veten time. Me rob shpi të dalit, bë, nuk du më vlla, o vlla, kam pesë inale, o çuna, nuk du më me qenë i fort, më vlla. Po nuk du më vlla, po ju detyroni më shumë. Ju detyroni me u bë me patjetër kriminel. Të e detyroni njeriu që.